Lady Gaga ishte një nga yjet e hapjes së lojrave olimpike në Paris, por performanca që u shfaq në televizion dhe ekranet në brigjet e scenës ishte e regjistruar paraprakisht. Për shkak të kushteve të pasigurta të motit, është transmetuar një performancë regjistruar më parë në shkallët përgjatë brigjeve të scenës. Disa media franceze shkruan se ishte një zhgënjim për 320.000 shikuesit e ceremonisë së hapjes. Këngëtarja u shfaq në rrjetet sociale pas performancës, por nuk u drejtua komenteve dhe pyetjeve sepse performanca ishte regjistruar paraprakisht. Edhe pse nuk jam një artiste franceze, gjithmonë kam ndier një lidhje shumë të veçantë me francezët dhe këngën e muzikën franceze. Nuk doja asgjë më shumë se të bëja një performancë që do të ngrohte zemrën e Francës, do të festonte artin dhe muzikën franceze. Dhe në një rast kaq të rëndësishëm kujtoi të gjithëve një nga qytetet më magjike në botë, Parisin, ka thënë Gaga në rrjetet sociale. Këngëtarja është shfaqur me një fustan të zi voluminoz dhe taka të zeza, ndërsa balerinat kanë qenë të veshur edhe me rroba të zeza me aksesor puplash, që i kanë shërbyer për koreografinë e kërcimit.